Një nga, domthon, them sociologët, po fetar, domthon dietar islam, po edhe është marrë me shumë aspekte sociologjisë bashkohore, ka trajtuar shumë probleme, domthon, të ndryshme njerëzore, një nga ato edhe të jetës bashkëtorë. Dhe në shkrimet e tij ajo si një përvojë. Thotë, problemi është se ne çdo ditë po e humbim nga një ushtar të vlerave dhe po ne e marrin realisht ushtart e defekteve dhe deformimeve. Në çfarë aspekti? E sill shembull konkret një përvojë të tij që i ka ndodhur. Po cila është? Thotë, një djalë që e njeh shumë mirë, me përjardhje fisnike, familje tetë edukuar, djalë mua shumë i mirë. Dashur Zoti u martua me një grua, me një vajzë u martua. Dhe ai tash filloi që përballë kësaj femre të sillet konform edukatës që ka marrë në shtëpinë e tij. Don me respekt, me dashuri, me kujdes, por gjitha këto mënyra të sillet edukatës nuk përputheshin me edukatën që ka marrë vajza në shtëpinë e saj. Nga sa e vitin nga një familje kaotike, ku grindja ishte përditshmëri, nënçmimi ishte përditshmëri, përbuzja dhe rrahja ishte përditshmëri, dhe ajo e kishte realizuar në kokën e saj se një burr realisht kështu sillet me gruan e tij, nuk kishte pa model tjetër. Dhe kur filloi burri të sillet me tek kështu, ajo jo që filloi tash të ndihet me qetësi, shoqërisht ftuar për asaj grindje dhe nga ai ambient, Zoti mbrahtoi me këtë burr. Ai nuk i lexon këto mesazhe tek kësaj sille. Kjo është e keqja. Fillon me i lexu mesazhet me alfabetin e saj, jo me alfabetin e këtij, me alfabetin e edukatës së saj. E alfabeti i edukatës së saj thonte se burri dhe gruaja nuk mund të duhen. Ata e ngrihen vazhdimisht sikurse maca me minin, dhe burri është ai që realisht tregon autoritet dhe gruaja imani i saj është shtaga. Realisht kështu e kuptojnë. Dhe kur ai nuk u sillte kështu me të, ai filloi tash të mundot të analizon të, a, thot, mesuri, kjo e ka gjithë dikon tjetër, kjo, dhe fillon të me i bu problem. Kjo së të hedije, a e thonë të, në të kuptim, e kushe të qakon këtë hedije, të qa kalzëm ku peqetim e këtë hedije. Po i me speqes kërkurnë, po këtë kom gru, kom dhe, ja, ti, a ju sëllë të mi në telefon, a ke flejt, ti a po dyshon që jemi dikona, po nuk po dyshon e gru, po ves, do në ledzon të mrapsht, silet. Dhe nëso kjo djon u lodh nga kjo sile, a i met mirë, u lodh. Edhe këtu thot problemi, ky dietar thot problemi. Ky djalë u lodh nga kjo. Dhe në vend që ky të vazhdojë më tutje, që kët viktim të kësaj dhune në familje ta rikthen në normalitet, realisht ajo arriti ta nxirë kët djalë nga normaliteti. Dhe ajo kuptoi që diku reagonte për shembull. Ti apo dëshon mua? Edhe thot, ç'kjo burrë. Tash i kthej normalitet. Tash po kthehet normalitet, apo. Dhe filloi që ajo të zbutet dhe të sillet mirë sa që kjo sillet vrasht dhe në mënyrë arrogante. Dhe kjo kuptoj me filloj me kuptuar se realisht gjua që kjo për kupton është arroganca. Dhe kështu funksionon familja. Dhe u kryen arrogant, rreth te grua. Ka dikur që nuk para menduaj. Kjo që çfarë bëhet e mirë, pra, kështu lexohet. Realisht e humbëm një të mirë, ju bashkan gjithë viktimat të dhunës edhe kjo. Dhe dua të them që shiko këtu, do ka përfunduar problemat grindje atje. Do të ata prind nuk grindin mos janë pleqni. Sigurisht. Por ke prodhu një evlad, një fëmijë me trauma të përhershme, i cili tash nuk po din më u gjithë në jetë Allah, edhe kur dikush po do më i bë mirë, ai po lezon mbrapsht, se ja ke mësuar alfabetin e mbrapsht, nuk mundet. Sigurisht. Nuk është e mundshme. Te paramëna për shkak aja, edhe është formën e ka, në shumë gjuhë të njëjtë, por tingëllon e ka ndryshe Allahu. Tingëllon ndryshe. Andaj fora mund të jetë familja dhe kjo familje, po te këta ndryshe tinglan fjala, te këta ndryshe tinglan fjala. Pa kujdes prind, kursoni fëmijët e juaj, kursoni të ardhmën e juaj nga fjalësit e juaj. Gruaja nëse respekton burrin e saj dhe i shpreh dashuri dhe kujdes, ajo dërgon mesazhe të mëtmira të mund me vajzën e saj, birit të saj, që si duhet nëse gruaja më qenë familje. Pa dhe djali dhe baba gjithashtu. Isë e respekton nënën, e mirë kupton lutjen e saj, është mirë njohës, falëndërues, e mirë kupton smundjen e saj, s'ka pas mundësi më bodrik, s'ka problem, sot unë ju qarrosë. Shikoj çfarë mesazh më mrekullueshëm që të djali, se kështu zgjidhen problemet. Nëse grindja për shkak për një pasol dvonuar apo ose për një sallat pa përgatitur, pak më shumë krepa, më pak. E po, ke të jap me kuptoj çore burri. Burri këto rreth tavolinë për dy koka krepa e rrotavolinë se çto burri.
A e kështu formohet. Dhe realisht, na nuk po viktimizujmë për momentin një fëmi. Po pregaditim një ushtar destruktiv lizë, kudo që të është ai kështu bën atë. Dhe kjo mendoj që është më shqetësuese. Prandaj kjo është një problem që prindërit duhet të jenë të kujdesshëm se me një grindje mund të rënojë edukatë shumë veçore.